Serbia ndryshon qëndrim dhe njofton se zgjedhjet parlamentare dhe lokale do të mbahen edhe në Kosovë. Kryetaria e kuvendit serb Slavica Djukic Dejanović, ndryshe nga që kishte deklaruar më parë, siguroi përfaqësuesit e komunave në veri të Kosovës, se votimet në muajnë prill ose maj do të mbahen edhe në Kosovë. Zgjedhjet lokale do të zhvillohen në të gjitha mjediset ku këshilltarve u ka kaluar mandati 4 vjeçar, pavarësisht nëse janë në jug apo veri të Kosovës, tha kryeparlamentarja serbe. Zyrtarët europian disa herë janë shprehur se organizimi i zgjedhjeve në Kosovë do të ishte i dëmshëm për Serbinë. Madje as rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit të OKB-s nuk e parashikon mundësinë që Serbia të mbajë zgjedhje lokale në territorin e Kosovës, por ajo duhet të vendosë në bashkëpunim me komunitetin ndërkombëtar. Kryetari i komunës së Zubin Potokut, Stevan Bozovic, tha se kishte marrë siguri nga kryeparlamentarja për mbajtjen e zgjedhjeve në territorin e Serbisë, Kosovës dhe Metohisë. Në rastet e komunës së Leposaviçit dhe Mitrovicës, nuk do të ketë zgjedhje pasi mandati të zgjedhurve lokal nuk ka skaduar. Çështja e funksionimit të strukturave paralele serbe në veri të Kosovës është vendimtare në marrëdhëniet e Serbisë me Bashkimin Evropian, por Beogradi nuk ka bërë asgjë për shpërbërjen e tyre.